në flak të qiririt, zëmendohem net për net. Dhe ndjej shpirtin e kulluar në për dritën që më tret. Prej skëterës së pamat, në delbote e ndëruar. E një skangën e ja them, nga dalë e më gjiplotë. Të bjerë pike kangës, si bje një pike lotë. Të zbraze duke rjedhur prej syrit të të pjetë. E të mbushet, shkretëtira e varrit që më tretë. Shqypeja e Shqypënis, shoqi orzosht e trimnis. Unë jam shpeza e furikut, jepni dermën ma rrezikut. Mjavën të errët në vërfuni, qohi trima, zoqtemi. Krahët unë i kam shtalue, dhe flutroj me ju gjetë. Se për ju u kam malzue, prande ju kërkoj vetë, si ari që unë u bije, si ju kam fëmije. Josif Bageri. Pas plot një shekulli, manastiri sot kremton. Kremton tër kombi shqiptar. Është dita e lindjes së shkronjave. Është dita e ngadhnimit të madh mbi mundin dhe sakrificën e kolosëve të vërtet të kombit. Një shekull dritë. Një shekull rrugëtim drejt dijes dhe afirmimit të vlerave kombëtare. Shfletohen faqet e historisë. 100 vjet e këndej. Gjenerat pas gjenerate përkujtojmë veprën e madhe të patriotëve të kombit që vunë themelet e shkronjave tona të shenjta, shkronjave të gjuhës sonë të ëmbël e të kulluar. Dhe jo rastësisht, në këtë kremte të madhe, pasarësit e veprimtarve tanë të mëdhenjë, rilindasve tanë që flijuan edhe jetën për të ardhmen e kombit, me ndjenja të veçanta do t'i kujtojnë gjyshrit e stërgjyshrit e tyre. Ne kemi ardhë një grupi organizuar si pasardhës të ish delegatëve që kanë marrë pjesë në Kongresin e Manastirit në ndorë të vitit 1908-100 vjetë para. Për të festuar së bashku me shqiptarë, vëllezërit tanë të
manastirit, këtë festë, këtë ngjarje kaq të madhe në historinë e kombit shqiptar. Unë quhem Gjergj Zavalani, jam mjek me profesion edhe jam një nga pasardhësit e Fehim Zavalanit, që ka qenë kryetari I shoqërisë bashkimit manastirit, e cila ishte kjo shoqëri klubi bashkimi I manastirit, nismëtari I kongresit I thirrjes kongresit manastirit. Unë quhem Petër Luarasi dhe këtë gjë e them me krenari, sepse jam nipi I mësuesit të popullit Petronini Luarasi, I cili tha: "Edhe nëse më vrisni, ruam në gjakun, se do t'i duhet niprave tuaj për të shkruar gjuhën shqipe." Dhe ky këtë fjalë ua dha amanet të gjithë kombit shqiptar. Jo vetëm për mua personalisht, por për një shtresë të madhe intelektualesh dhe në përgjithësi për popullin shqiptar, manastiri është tempulli I adetarizmit, sepse kras ngritjes së flamurit në Vlorë, I cili mund të themi që kishte një karakter lokal, sepse kishte të bënë vetëm për shtetin e vogël shqiptar, kongresi I manastirit kishte ishte një eveniment kombëtar, sepse atje erdhën përfaqësues nga të tëra shoqatat shqiptare, ata me sakrifice të mëdha, erdhën nga Amerika, erdhën nga Egjipti, erdhën nga Turqia, erdhën nga Italia, erdhën nga Kosova, erdhën nga Çamëria, erdhën nga Maqedonia dhe pa marrë parasysh sakrificat materiale dhe ndoshta edhe jetësore, ata ishin gati që për hir të shkronjave të lavdishme të gjuhës shqipe të bënin këtë lloj kongresi, I cili për fat të mirë përfundoi me sukses. Unë jam shumë impresionuar nga festimet për 100 vjetorin e alfabetit Shqip edhe për dy arsye. E para se përfaqësoj gjyshin tim që ka marrë pjesë këtu shef këtë frashërin, por edhe se ka marrë në manastirin që kam mësuar dhe kam dëgjuar kaq shumë. E tret arsye, jam shumë emocionuar për mënyrën se si e patën organizuar këtë festim, mënyra si e përgatitën me mundësitë e tyre modeste dhe që shumë emocionuar kur ju dhurova fotografin originale, kopjen originalit që ja u prura muzeumit. Njëkohësisht dua t'i falenderoj të gjithë organizatorët që na krijuan momente shumë prekse me koncertin e tyre dhe njëkohësisht do t'i shpreh falëndrimet e mia dhe qeverisë makedonase që krijoi mundësinë e plot që ky përvjetor të festohet në mënyrën sa më të mirë. Unë gjyshi tim ka një jetë patriotike të vjetër. Kur mbaroj shkollën, frashorët e famshëm nuk e lanë që të shkonte në ministrinë e jashtme tyrke, po e dërguan në Tetov, në profesorin e gimnazit, I cili ju mësonte dhe shqipen nxënësve, duke qenë se një spion i policisë politike ndikte nga këmba, ata turqit e transferuan dhe çuan në lum. Duke qenë se edhe në lumë u lidh me disa lumian që kishin qenë shoqërusit e Abdyl Frashërit, e transferuan në përvende të ndryshme derisa e larguan nga zona shqiptare dhe e çuan në Azin e vogël. Po përpara se ta dërgonin atje, në kur u bë revolucioni John Turk në 1908, Njazi Resja në kujtimet e tija shkruan se neve vendosëm prefektin e Resjës ta vrisnim. Edhe u bën debate, thot ai, në kujtimet e tija heterati Njazi, sepse ai ishte njëri me një influencë jo vetëm të shqiptarët, po edhe të Makedonasit, edhe tek vlehët, dhe të grekërit, dhe të gjithë ato pakicat kombëtare që ishin atje. Dhe u mor vendimi që të mos ta vrasin, mirë po urdhri u dha me vones, dhe gjyshi kishte dy kosovar që ja kishte dhënë një mik I familjes, ata e shpëtuan se gjyshi kishte zakon që herët në mëngjes shkonte në punë, e futën në një zyrë, në një dyqan
ishte një çifut që shiste lug dhe futën aty edhe kapën atentatorin edhe kështu shpëtoi, por e internuan në azin e vogël. Po megjithatë gjyshi nëpërmjet të kurdëve që mbronte të drejtat e pakicave, me që kishte mbaruar një shkollë ku kishin marrë kulturën demokratike frënge, dërgonte librat fshehurazi. Dhe një herë më tregonte që policia politike turke kur do të vinte këtu në Shqipëri, erdhi dhe t'i kontrollonte valixhet. Konsulli austriak Krali hoqi kartë vizitën e gjyshit dhe vuri në valixhen, do të thënë nga valixhja e tij dhe vurin te valixhja e gjyshit, kurse të gjyshit e vurin valixhen e tij. Dhe pasi kontrolluan gjetën vetëm rrobat personale të konsulit dhe librat erdhën në Shqipëri. Pastaj u kthyen në Shqipëri, sepse ai ishte internuar dhe bashkë u aratisën nga Siria, nga Sham Tarabuluzi Garb, quhet ai vendi, ai u aratis natën e kadrit, kur njerëzit ishin në kohën e Ramazanit, dhe i pari që deshi të dilë të gjyshi, i tha një miku i tij Suleman Luzati, vajza mbesaj të cilit është sot këtu, që përfaqëson Suleman Luzatin, a i tha do të dalë unë, thëse unë jam i pamartuar, ti ke 3-4 fëmi, të lutem do të dalë unë. Dhe doli që të provon të a janë të vigilent ata rojit, naturisht ata ishin të zënë me pohanin së fyrin, dhe këshu aratisën dhe erdhën në Shqipëri. Është e para herë që vi këtu në manastir dhe është një kënaqësi e madhe që unë ndodhem këtu në përvjetorin e krijimit të alfabetit shkronjave shqipe. Dhe kam ardhur posaçërisht bashkë me burin tim Tanush Frashëri këtu për këtë që. Unë jam me mbesa Ismail Qemalit, Vlora. Paqin bit jetë gjatë, bit e Shqipërisë. Edhe Zoti i bekoft, qofshin me gëzime plot. Abetare gjuhës son, doli sheshin dhe për ne. Kusht të mësoje të këndoj, gjeti të vërtetën the. Jam përfaqësu se vi në këmbën e Dimitër Budës. Ishte një nga nismëtarët në platformën e Kongresit të Manastirit dhe ishte një nga përfaqësuesit e krishterë të elitës shqiptare. Në këtë kuptim, gjyshim ka qenë një nga nismëtarët e Kongresit në platformën e Kongresit të Manastirit dhe njëkohësisht e Bi Alex Budës, kryetarit Akademisë së Shkencave, që u zgjodh për herë të parë. Kështu që në këtë kuptim vi këtu jo vetëm me një nostalgji, por vi me atë dëshirën që të shikoj tamam në vendet të caktuara ngjarjet që kanë ndodhur dhe njëkohësisht për të ripërtërir atë frymë të dikurshme, atë frymë të një bashkimi kombëtar ku nuk u vënë re, sepse familja e gjyshit tim ishte e krishterë dhe bashkëpunoj me muslimanët të gjithë për një qëllim, për qëllimin e një alfabeti që do të ishte simboli edhe i kombit. Jo vetëm simboli i gjuhës, por dhe simboli i bashkimit kombëtar. Ju falë shëndet dhe mbërsi për të mirën e vendit tonë. Djerë më tani shqiptarët të kishin syrin jashtë dhe që jashtë azi e prisni shpëtimin. Tani gjithë bota shqiptare jashtë me ka syrin.
zemrën, shpirtin dhe mendjen ju, dhe nga ju pret ta bëni të mburet, ose të mos e quaj veten e asaj për gjë. Fan, stilja. Unë jam Nikolin Gurakuqi, regjizori i Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit të Shqipërisë. Unë jam stërnipi i Kin Gurakuqit, kushirit parë Luigj Gurakuqit. Sigurisht të marrësh pjesë në 100 vjetorin e Kongresit të Manastirit është një ngjarje shumë emocionante. Jo vetëm nga ana kombëtare, por edhe nga ana individuale. Unë jam Hristo, nipi i Hristo Qiriazit nga Manastiri, djali i Nikola Qiriazit. Sot jam shumë i gëzuar që së bashku me të gjithë të përjetoj këtë çaste për një ngjarje të madhe kulturore historike që ka të bëj me alfabetin e gjuhës Shqipe, për të cilin edhe familja ime dha kontributin e vetë. Gjergji, Gjerasimi, Sevastia dhe Parasqeva. Për fat të keq që Gjerasimi nuk pati fat që t'i gëzohet mbajtjes së kongresit, kurse katër të tjerët në organizim të gjyshit tim, Hristo Qiriazit, në shtëpinë e tij në vitin 1908 morën pjesë në kongres. Sot kremtojmë jubileun e 100 vjetorit të kësaj ngjarje të madhe kulturore e historike, si për shqiptarët, ashtu edhe për tërë botën e civilizuar. Atëherë me të vërtet shpejt keni për të harirë gëzimin e shenkruar për më mdhejnë. Aldaro Kastrioti. Gjishim më kujtohet fare mirë. Në Manastir kam ardhur shumë shpesh, edhe pse nuk kam jetuar në Maqedoni dhe unë mbaj emrin e ti. Më çonte shpesh të blej gjevrek dhe më fliste vazhdimisht për familjen tonë dhe për Manastirin. Më thoshte se kemi ardhur nga Durrësi dhe se jemi shpërngulur këtu në Manastir.
Qysh në shekullin 19, Gjerasimi i pari kishte kryer fakultetin teologjik në Samokov. Pastaj, vllau i tij Gjergji kishte diplomuar gjithashtu në Samokov. Sevastia ishte vajza e parë shqiptare që kishte diplomuar në kolegjin e Stambolit. E po ashtu, në Stambol diplomoi edhe Parascevi. Ato u punësuan në përfaqësinë e evangjelisë angleze në Shqipëri, ku punonte edhe Gjerasimi, i cili vdiq në vitin 1894. Ato themeluan edhe shkollën e parë të vashave në Korçë, ku drejtor u emërua Gjergji. Të gjithë punonin në këtë shkollë. Parascevi shkroi edhe abetarën shqipe për shkollë fillore, kurse Sevastia përpiloi gramatikën shqipe për shkolla shqiptare. Ato vëmendje të veçantë i kushtuan arsimimit të femrave shqiptare. Kultura është karakteristika kryesore për çdo civilizim. Paraskevi napiša bukvar za osnovne učilišta abecednik, a Sevasti ima napišano gramatika za osnovne učilišta v Albanije, a posebno imanje... Mishi im ishte shumë herët i përndjekun nga sërbët për aktivitetin e ti dhe ishte shumë i pasur. Kishte shtip shkronjën e vet dhe ai e organizoi në shtëpinë e vet kongresin në manastir dhe tër materialin e botoi vet. I on go organizirashe kongresot, vo njegova kuqe sodeshe kongresot për Bitola. Serbët nuk mund t'ja falnin që ai e organizoi kongresin në manastir dhe me që nuk pranoi të mbaj mbiemrin Kirjazović, në vitin 1929 i a asgjësuan tër pasurin, kurse shtip shkronjën dhe thesarin e arit i a morën dhe e transferuan në një shtëpi tjetër dhe më vonë tër kjo pasuri përfundoi në xhepat e ushtarve dhe policëve të atëhershëm. Голема количина злато и богатство изнесо од некоја куќа која не влезе во стечена маса, влезе во ви приватни джепови на тогашни политичари, полицајци и војската. Ун е руај një альбум që është botuar në fillim të shekullit të 20 në Paris, kushtuar Христо Qiriazit. Ky është një album në të cilin janë prezentuar të gjitha pullat postale të botës që nga viti 1850 e deri në vitin 1900. Gjyshim merri me fotografi dhe xhirime filmike. A i udhëton të gjithandej, ishte në Indi, në Egjipt, por do të këtë qenë edhe në Kinë. Ishte trektari madh dhe ishte shumë i afërt edhe me Manakin, të cilit i ashiti edhe kamerën e parë, kurse makinat e shtipshkronjës që gjenden sot në muzeun e manastirit, thuhet se janë të Kiro Dandarit, kurse në fakt ato janë të Христо Qiriazit. Vo muzeut vo Bitola, mashinit e peçatërski, се на Киро Дандарот, кои стојат дека се машини на Киро Дандарот, се во суштина машините на Христо Qiriazi. Ун, Христо Qiriazi, нип дhe стërnipi kësaj familje të madhe, më do të them se me asgjësimin e pasurisë kësaj familje, ata u detyruan të marrin rrugën e kurbetit dhe shumë dokumente u dogjen nga ana e pushtetit të atëhershëm. Më ka mbetur vetëm një abazhur si kujtim nga gjyshi, të cilin e ruaj si sy të ballit. Mnogo malce dokumenti, sliki, pishani materiali ostana ogromen broj se odneseni. Mua më vjen shumë keq që gjyshi im është anashkaluar nga publicist, shkrimtar e historian. A i vdiq shumë i vetmuar dhe pa kurfar kujdesi të shprehur. E a shumë kontriboi dhe dha një pasuri të madhe për manastirin dhe për të gjitha objekte tjera, për teatrin e vjetër dhe për tërë kulturën shqiptare. Isto vremeno e zanemaren i odbitot të skata javnost. On počena 55 godina, sosema osame krumot në semesto, i sosema zaboraven od bitolskata javnost. A mnogo raboti ja možem da visličam što se on pravil za Bitola, za stario teatr, koliko pari doniral v mnogo, mnogo dobro tvorni srhi. I za uopšte za albanskata kultura.
Një atë mund të ketë 10 bijë. Edhe se cilin nga këta mund të zërë një fejë. Por prap vlezër jemi se gjaku i zbëhet. Gjithë shqiptarët e krishtere Muhammedan janë bijë të njëj, e të gjitha saj nëne për të cilave ca u mbetën krishterë, e ca u bënë Muhammedan. Por prap me gjithë ndryshimin në fejë, të gjithë jemi një. Se gjaku u zbëhet kur. Churches top. Ne jemi shumë krenarë që një familje aq modeste mund të japë aq shumë kontribut. Jemi vërtet të lumtur që familja jonë, gjenerata jonë, do të mburet me atë që të parat tanë e dhanë për një kombë të madhë për kulturën shqiptare. Në familjen tonë, ne ruajmë shumë relikte, sidomos nga filatelia, e që vazhdimisht na bëjnë t'i kujtojmë ata. Na vjen mirë që sot e kujtojmë këtë jubile dhe që respektojmë këto figura. Një kombë që të tregoj se jeton duhet të jetë unik. Duhet të ketë gjuhën e vetë, të jetë i civilizuar, sepse pa civilizim dhe dije nuk mund të jetojmë gjatë. Duke humbur gjuhën, njeriu humbe dhe kombin e vetë. Gjuha është arma më e fortë me cilën ne nuk do të lejojmë që t'i nështrohemi djallit. Mitat, frashëri. Kongresi i Manastirit prej atëherë kur u mbaj deri në sot na ndan 100 vjet. Ky manastir është ky, a është i njëjti ajo? Historia nuk thotë se duhet të jetë i njëjti, megjithatë mbeti gjallë, domethënë një xixhë, një shtëpi që për fat mbeti në këmb dhe erdhi koha të rregullohet të bëhen të gjithë shqiptarët nga gjitha viset shqiptare, ashtu sikur u takuan vitin 1908 nga 14 nëntor deri 22 nëntor, kur u vendos bazamenti për të bërtor një apo dy alfabete dhe për një kohë të shkurtër u vendos se ky alfabet që e kemi ne sot mori domethënë aminin e popullit, themi ashtu, dhe e kemi sot dhe do ta kemi përmot. Tur 100 vjet më parë, patriotët e të gjitha anëve të Shqipërisë, përfaqësues të klubeve të ndryshme, të qyteteve, intelektual, patriot, shkrimtar, u tubuan dhe i dhanë besën njëri tjetrit se erdhi koha, ato thoshin për atë kohë, të merren vesh, sepse deri në atë kohë ndoshta për shumë gjëra nuk ishin marrë vesh. Një gazetë e kohës në atë kohë e Selanikut shkruante se shqiptarët janë një popull që dinë të mendojnë bashkë, dinë të zgjidhin problemet bashkë dhe kanë bërë një punë shumë të madhe, kanë vendosë të kenë një alfabet kur shumë popull të perandorisë osmane. Ashtu si që thotë, nuk mund të pajtohen për një gjë të tillë, shqiptarët do me thonë e bërë një punë të madhe. Që në atë kohë do të thotë gatuaj të vlerësua si një punë shumë e madhe, mirë po do thotë për fatë keqë 100 vjetë më parë kemi një unitet, 100 vjetë më pasë kemi një pozitë të gjuhës shqipe jo të lakmueshme në viset jashtë Shqipërisë, mund themi, por edhe jashtë Kosovës tani më, kur gjuha shqipe dhe alfabeti i saj me një histori të gjatë, me një bazë të shëndosh, me një beslidhje të fuqishme prej ku lindi, sot ndoshta edhe më tutje nga dikush mund të urrehet, mund themi, apo nuk lejohet të përdoret ashtu natyrshëm, ashtu si u krijua.
Po kjo është ajo që i vuni rënjët për arsye se shkolla shumë shpejt e përvetësoj alfabetin e njësuar dhe nuk pat mundësi që të japë alfabeteve tjera. Pra ndaj, kjo alfabet nuk ishte vetëm njësimi i gjuhës, i shkronjave, por në të gjithën kohë ishte edhe një alfabet ku i bashkoj të gjithë shqiptarët, ishte një alfabet ku e përvetësuan shumë shpet me lehtësi e shprehte fonetikën e gjuhës shqipe. Dhe prandaj ishte shumë i lehtë për ta përvetësuar dhe shumë shpet u përvetësuan nga nxënësit shqiptarë. Mijëra e mijëra nxënës janë edukuar me këtë alfabet, mijëra e mijëra libra janë shkruar me këtë alfabet, mijëra e mijëra shkrimtarë të ndryshëm kanë shkruar me këtë alfabet dhe nuk di a ka gjë më të mirë se kjo që po ndodh sot me ne. Dhe me thamë të jemi krenar, se me të vërtet kjo është një ngjarje shumë e madhe për shqiptarët dhe besoj se kjo do të na motivoj që edhe tashme të punojmë ashtu si që kam punur e lindasët tonë shqiptarë. Kemi ardhë këtu për të festuar 100 vjetorin e Kongresit Mënastirit, është një fest e të gjithë shqiptarëve që përfshihen në tre shtete tashma të Shqipërisë, Kosovës edhe të Maqedonisë, po edhe shqiptarëve të tjerë kudo ku janë në për të katër anët e botës, sepse ky është një 100 vjetor i cili na përkujton se u njësua alfabeti, shqiptarët u bashkuan nëpërmjet shkrimit, duke lanë më një anë të gjitha ato divergjensat dhe ndasitë ndryshme krahinore, fetare, ideologjike, sepse ajo që i bashkoj ishte ideja e kombit shqiptar, ideja kombitare në luftë të përbashkët për fituar lirin dhe pamarsin, e cila nuk vonoj shumë dhe erdi me 1912. Kjo dit është një dit e shenuar që na jep mesaje që edhe në ditët tona, shqiptar të njenë veten të bashkuar ashtu si që njenë veten atë dit kur krijuan, hartuan pikrisht alfabetin e përbashkët për gjuhën shqipe. Kongresi shqiptar si arritëm kësaj dite, si kanë punuar shqiptarët për gjuhën shqipe, edhe brezat tonë të arshëm, të gjithë baballartë, edhe dietartë, të zgjuhë, për këtë Shqipëri të bashkohet. Dhe arritëm ditës, se arritë u bashkohet në bashkë, Shqipëria, kjo është ditë e lumtur, se gjuhën shqipe, baballartë janë futë në përburgje për analfabetin shqip. Për alfabetin, po? Analfabetin shqip. Si baba Alush Frashi, baba Bettini, baba Salimi, baba Meleqi, me libra në Trajs, ka qonë edhe në Bulgari, për të hapë këtë gjuhë. Dhe më thënë, kësaj ngjarje kanë prej patriotët e vërtet të kombit, apo jo? Gjithmonë. Tashti kemi vetë brezi arshëm, neve si do të bajmë këto. Zoti i ndihmoj shqiptarët për parësi, për dashuri, për vazhdimësi. Unë jam Valde Deralla, jam e lindur në Tetov, jam besa me me të pash Derallës, për ndryshe e bia e Hysen Derallës, djalit vogël me me të pashës. Të general Derallës që arriti kulmin e karierës së ti si minister lufte në qeverin e parë shqiptare të Ismail Qemalit. Them minister lufte, sepse ne ishim në valën e luftrave, luftra tona s'kishin mbaru, dhe 1912 në vërte ungrejt flamuri i pamvarsis së gjithë kombit shqiptar, po atë na indau konferenca ambasadorve në Londër në 13-ën na i coptoj në 3 pjesë. Dhe fati është se njeri nga këto ullheq të mlaj të kësaj qeverie, të kësaj pamvarsie të coptume, që edhe gjyshim nga jo pjesë e shqiptarve, Kosovë, Tetovë, Manastir, e cila mbeti nën pushtim. Në qoftë se Shqipëria do të ketë bashkim, do të jetë si një shkëmb në det, që rrihet vazhdimisht prej valve dhe nuk shkulet kur. Vetëm kjo fuqi e bashkuar e shpëton atë dheun nga të gjitha rreziqet. Shahin Kolonja.
në kujtim të delegatëve të Tiranës që kanë marrë pjesë në kongresin e manastirit, kanë marrë rrugën që të vinë në këmbë nga Dibër në manastir. Duke kujtuar delegatët e Dibrës në 100 vitorin e mbajtjes të këtij kongresi. Delegatët kanë qenë Ramiz Dibra, Jashar Erebara dhe Dom Nikol Kaqori. Këtive djenve u lumt për guximin, për moralin që kishin dhe mbrinë në kam nga Dibra dhe në manastir. Vetëm kjo është në mirënjohje të delegatit Ibran dhe në mirënjohje të këtive djenve të ri që kanë guximin të bëjnë një udhtim me edukat, me moral dhe me arsim me kulturë. Erdhëm këtu të shpia e mirë njohur para 100 vjetëve që i kanë ardhur kongresistët tanë, delegat gjithashtu. Morëm iniciativën duke pas të sensibilizohen edhe të rinjt në këtë sport, po gjithashtu eventi më i madh ishte që sportin të shëndrojmë edhe në kulturë edhe në arsim. Kulturë për shkak se kisha dashur që kjo çdo herë të vijë të bëhet vjet për vjet, edhe arsim çdo herë të vim të mësojmë ka diçka të re këtu ende të pasbuluar për ne. Gjithashtu, po, edhe ta sfidojmë veten në mënyrë sportive, por jo në mënyrë tjera, domethënë forcën fizike ta ushtrojnë në sfidat këtilla si kjo, që ishte domethënë strug Dibër diku 50 kilometra edhe nga struga deri këtu diku 90 kilometra të mbetura. Kam marrë me vëzhguesët dhe me alpinistët dhe këta nga Dibra në kamët që nisën nga qyteti i Dibrës në strug, prej struge në formë të kombinuar vim në manastir. Kongresi i manastirit është aq i njohur në Dibër sa që ne jetojmë atë që ne si të gjithë shqiptarët në gjithë tretë. Prandaj në veçanti ishte motivi i këtinve të rinjve që marshuan këtu, ishte motivi që të shënojnë ditën e kongresit të manastirit, se është ditë madhështore për mbarë botën shqiptare. Pra dhe jo vetëm në manastire, ku do që jenë shqiptarët, kjo ditë është ditë e shënuar me gjakun e shqiptarëve, me gjersën e shqiptarëve, mbarë botës. Shoqëri nuk u themelua pa vështirësi. Më thirrën dhe në gjyq disa herë. Kundërshtaret e çështjes shqipe e shpjegonin këtë thirrjen time në gjyq si turp, sikur të kisha bërë një punë të keqe. Një grua të bënje veten sa të shpije në gjyq, thoshin turkomanët dhe grekomanët. Por unë do ta kisha përnderë sikur të më shpinin dhe në litar për çështjen shqiptare. Parasqeva Qiriazi. Si kanga e zogut verës që valzon blerim të prillit, por si jam li fladi erës që lëmon gjide dronda filit, por si vala e bregut detit, por si gjam arfes zhjetare, por si oshtima një tërmeti, një ashtu ashtë gjuha jonë shqiptare. Ha? Fjala saj, por si gjumim një kërthi,
por si drita plotus dai, por si gazi i pamashtri. Elen dihe tui comue por si fleta e cherubimit, cae bien sceve tu flutrue, dziartat vale tam shimit, pra malcu! Iai bir shqiptari, që këtë gju të perendis trashgim që në lajpari, trashgim qalen e fmis. Edhe ati ju thaft po goja, që e përbus këtë gju hynore, që në gju të huj kursa shlevoja, fletet veten len mazdore.